Pa ju shpërblev dhe lezoj pyetje në radhës, thot një të lishikues tjetër. Kam dëgjuar që haresa vje përshka këtë me kateve nga disa vlezër, thot e kam dëgjuar këte informat dhe duha të shtoj diqka. Unë shpesher, thot haroj shumë dhe shpesher hum dhe gjerat e vlefshme personale, si që është telefoni, kuleta apo gjerat e tjera. Thot, si shpjegon këto islami, pasi po mdojnë një fenomen do të thëja, është shëndruar fenomen Po, është, është e vërtet, dhe thot, kjo ky vlerësimi që bëhet do thon këtë pyetje se harresa është do thot nga m, si rezultat i veprave të këqija, po edhe rezultat i çytjeve të shejtanit, do thot që ja bën njeriu që të prekupohet me disa gjëra jo shumë të nevojshme apo të rëndësishme për të dhe truri do thotë e ka do thotë atë strukturën që Allah e ka krijuar që koncentrimi i tij Tjet, të jetë do thotë në disa gjëra më i veçantë apo më si themi do thotë të jetë në rend të parë e disa gjëra jen të jenë në rend të dytë. E tash shejtani ka mundësi do thotë me çytjet e tij, ato gjëra që janë të parëndësishme ti vendos do thotë në rend të parë, pastaj ato gjëra të rëndësishme të vinë detyrimisht në rend të dytë. Dhe kjo të shkaktoi do thotë që neve ato gjërat të rëndësishme që jem, i kemë që po përmenet në shta gjërat e, e përdiqëmëris, të harohen për faktin se preokupohet me disa gjëra të kota që shejtani e ka çudit. Ë daljen nga kjo e, nga ky problem, ë njeriu duhet të jetë shumë stabil me vetveten e tij dhe vazhdimisht do thotë mundoh të do thotë ta organizoj jetën e tij dhe programin e, e përditshmërisë të tij. Mos ta ketë thotë jetën një rutinë do thotë zgjohet mëngjes han mëngjesin del shkon vjen do thotë etjera ti jet do thotë vetëm një rutinë por vazhdimisht do thotë mundohet të planifikoj do thotë edhe ti vej përpara ato gjërat që janë prioritare për të dhe të mundohet edhe brenda ditës që të mundohet do thotë i bëj vetes një planifikim që kështu mos të humb kohë do thotë në gjërat kota pa vedijen e tij se problemi më i madh për njëri njeriu është kjo që shumë kohë humb pa e kuptu do thotë se është duke humbur në kohë, që është duke humbur kohë. Ato momente që njeriu ndoshta i humb me qëllim do thot, duke e kuptuar se e humb kohën janë shumë pakta. Edhe madje edhe shumica, do thonë, shumica këtyne rrethanave që mund ta humkojnë janë shumë pak. Shumica kohës e humbur është ajo kur ne nuk e kuptojmë se jemi duke humbur kohë. Prandaj planifikimi i jetës ndikon në këtë. E gjithashtu në këtë planifikim njeriu pastaj do thotë, e din do thotë se çfarë është e rëndësishme për të dhe çfarë është më pak Por, e rëndësishme. Por si thash edhe pak më herët, veprat ekzija e harron do thotë, edhe mkatet e harrojnë e bëjnë do thotë që njeriu të harroj, prandaj e nevojshme për besimtarin është vazhdimisht ta kujtoj Allahun e Madhërisëm, të jetë do thotë vazhdimisht të, të bëj istighfar, do thotë të pendohet tek Allahu i Madhërisëm, të kërkoj falje për mëkatet e tij dhe kjo do thotë e shkakton do thotë që njeriu të rifreskojë do thotë mendja dhe të jetë do thotë kthehet do thotë të mos jetë nga ata njerëz që ndoshta për pak kohë do harron shumë gjëra. Tregohet për një nga dietarët e njohur, se kur për jetën e tij kur flasin e, është fjala për shehun Isam ibn Taymiyah kur flasin nxënësit e tij thon kur është ballavasur me një vështërsi në çështjet e, e, që s'ka pas mundësi do thotë ti kuptoj çështjet të, të fes do thotë kur ka lexu tregohet thot në ato momente kur ka, e ka pa vetën se është ballavasur me vështërsi të këtilla çfarë ka bër do thotë është largu, nga leximi, por është kthy do thot në në përkushtimin dhe në nënshtrimin ndaj Allahut të Madhreshëm me një fjalë do thot ka fal namaz, nafile, pastaj është rifresku dhe prap ju ka kthy do thot librave dhe ka gjetë veten shumë më të përgatitur dhe më të aftë do thot ti ti kuptoj çështjet. Kjo ka qenë do thot gjat kohës kur ka kërku dituri do thot ky dietar. Zoti i di më së miri.